Në sallën e galerisë arteve në qytetin e Leshës është hapur ekspozita me titull Arti Pamor Lezhian. Ekspozita është hapur me rastin e 72 vjetorit të çlirimit të Leshës. Kjo ekspozitë përmbante 44 vepra mjaft të bukura që paraqisin portrete, natyra dhe shumë ide të tjera. Tematika për 22 artistët pjesëmarrës ishte e lirë, ku secili ka shprehur atë që ka ndjerë dhe përfituar. Përgjegjësi i Galerisë Arteve në Lezhë, Ymer Metaliaj, ka bërë një rezume të punimeve të piktorëve lezhian. Në ato vepra janë 32 piktura, 4 mozaik, 2 foto, 5 vizatime dhe një grafik. U lajmëruan mbi 50 artistë të Lezhës. Tematika kësaj ekspozite është sipas dëshirës së çdo artisti, e artisteje. Sepse këtu kemi 17 artistë dhe kemi 5 artiste. Portreti, busti, figura, kompozimi, natyra e qetë, peizazhi janë sot të pranishëm në këtë ekspozitë. Veprat mbartin nota realiste, impresioniste e konceptualiste me ngjyra të qeta, të vrrullshme, të ekuilibruara artistikisht edhe estetikisht. I pranishëm në këtë aktivitet si përfaqësues i bashkisë ishte drejtori i turizmit, kulturës dhe sporteve, Zoti Ardian Laçi, ku në fjalën e tij ka përgëzuar të gjithë artistët për punën që kanë bërë. Me lejonin që në emër të bashkisë Lezhë dhe timin personal të përgëzoj ata që kontribuan në vendosjen sot përpara nesh në këtë galeri të këtyre punimeve kaq të bukura, kaq domethënëse, kaq me larmi, kolorit dhe tematika të ndryshme, të cilat kanë pasur tematikë të lirë dhe vinë në kuadrin e festave të nëntorit. Edhe Bashkia Lezhë u bë detyrimisht bëhet pjesë e këtyre festave dhe ju falenderoj për bashkëpunimin, duke ju premtuar se Bashkia Lezhë do ketë dyert të hapura jo vetëm për artistët, por për të gjithë komunitetin. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin artistë ndryshëm, pjesëtarë të politikës dhe familjarë të piktorëve që kishin sjellë veprat e tyre në galeri. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për disa ditë, ku do të jap mundësi qytetarëve që ta vizitojnë.